na angazhohemi për të drejtat, cilat sot janë me ligjet e Kosovës. Nuk kemi marrë asnjë iniciativë për mohimin e të drejtës të asnjë kategorie. Orientimi jonë politik e ka të kjartë kauzën. Nuk angazhohem për të drejtat e komunitetit LGBT plus Q, sa dësht plus asociesin atë. Kush dën me umor me ato të drejta, edhe me përfacu ata letë të del publikisht, cili dhe subjekt, qoftë edhe ata. Zote Amat, qka i bojmë atyve në kuptimin e drejtave tyre? Qka i të i busën? Qka i bojmë atyve kuptimin ligjor? Qka i të i busën? A kanë drejtat barabarta me neve që si jemi i ati komunitet? Absolutisht nuk kanë të drejtat e barabarta dhe nuk me ne që duhet me i posë të drejtat që i ka një qift bure dhe gru. Për shkak që është qështje e... A është qytetari Republikës, dhe. Po kështë që kërë ndajlan mërë me zhvillu aktivitet seksual, banes dretaj të bënë qatë dërë. Jo, si pengon kërkuzi. Angazhimi im politik... Për drejtët ligjore, për barazi para ligjit, për drejtët civile, se edhe martesa, zotit, për çka është drejt? Për çka është drejt ligjore? Për martesa civile, për civilitet. Jo, unë ndëgjova për pyetjet, për të përgjigjen, ta shprit, nëse mundem. Jo. Se është me rëndësi, adin, se ne po flasme në një situatë ku jeni të e ndërtu edhe konceptin e ju politikë. Jo, unë nëse kam qenë diçka i kjo, të kam qenë pikrish në këtë pikë. Unë nuk angazhohem për të drejtat e tyne. Jënë me mira qështje cilat nuk janë të zgjedhura ligjeresht, që ka nevoj për regullim ligjor. Grupet e interesit le të angazhohem për zgjedhën e problemet e të tyne. Nuk është e Manë Ramoni dhe asë kërë organizim politik për plëcimin e kërkesave të ndryshme të dikojt. Ti po thush që edhe sërrogatësia është e drejti gjora? Sërrogatësia, kërkesa për sërrogatësi. Se zdo është la me hisë në Francë e gabove marë. Nuk e ka sërrogatësi. E gabove marë në Francë. A dhe nështë e gabove prapë shkallit? Po jo, nuk do me thonë, jo, edhe tjetra. Po shmerënësi diskutimi se ti. Nuk do me thonë. Jo, mërënësi që shtë barazinës para ligjë, zotë i Ramoni. Jo, në vendin tonë, nuk është e drejt ligjore, sepse së është e regullume me ligjë. Pik, nuk jemë nëjë që e regullume. Ata letë merën me drejtën e tyne, letë ta kërkojnë të drejtën e tyne. Edhe të lirisë e individit barazit. Pa, jo, nuk po fërës në vetëm për asë. Nuk sështë lirin individit. Po, është e rëndësishme që kjo. Po, jo, sështë angajimi janë politik. Po, të lëtë lëtë të martesa që ndalion në Kosovë. Po, i bitru plëman. Martesa me skushereve ndalion. Martesa me slidhjeve të ndryshme martohet. Të më thonë, një numër i madh i llojeve të martesave që ndalohet. Nuk ka veç kjo. Po dhe veç. Po pse po ti interesohesh veç për shitë edhe jo për ndalje të tjera. Po jetë tu të jetë në Gjermani. Ndalohet martesa që në persona me lidhje gjaku. Ndalohet martesa për shkak me vjerrën tonë edhe nëse do me grun paraprakisht. Ndalohet martesa. Këtë që në shkrumë edhe në çka se me krasu këtu se si ato fort. Nuk ka kur gjë banale çka po them, janë cek në lidhje. Po thon që jetë të banale. Po, e që kjo puna e të drejtave që shto funksionon apo dim ligji bile stopon te kam apo pse më janë dalu vjerës ku martu me me dhomë çe do ta thjesoj nëse ka thoni fare gjestor amerikan nuk është e drejtë lejs fjalës me ikën e mamë me ditë zjarr çore apo dim do të kipe para syr se këto janë edhe ndarësa apo nuk është nuk mund të shme krasu jo mund pa krasu shme këto se ti ai është në kundër ore ore kush e dha me kafshën a do të jo nëse ka nëse ka veshum fisar po do më pyet asus po marr pozicion Po, po, një, për me ta kunder argumentu këto, për shemën, se e drejti ligjore dhëtë me qenë ligjë i miratum kuvend për me i taku me ligjë dikojt. E para nuk jenë miratum ato ligjë dhe nuk është e drejti ligjore për këto kategori, këto shka po kërkan. Nëse kështë kërku këto, të nesërmen, ishdo është me kërku në këtë raport edhe adaptimin e fëmive për qiftet e njëta. Nëse thuti, nëse ka të drejt me adaptu një fëmi një qift me dy gjinive, mundet edhe dy burra me adaptu një fëmi. Pas një herë s'ka me mbështet legjit e tila. I mbrojtët ligjit, apo? Absolutit, as... Kype që ka dhe me najt ligjit që shështë. Se po do një andalu drejtën që atë nëse dëshirojnë ata. Se po një besoj që është vlerë, ajo. Ja, për mu është vlerë është mos më u leju një gjohë atilë. Së me disa po kuptonë, së po dishin të artë të ndryshin ma kjo. Vlerat, mi unë fakt një, bishë për vlerat promovorë. Vlera kultivuar, vlera nuk ka nevoj mu luftu e kundër ta. Do më thonë, familja të nga të existën si vlerë, Bajrami. Për fëmit që nuk kanë prindër, jo më honë me pas... Ne, azi, afeti, solidariteti, nuk është që jo mbrojt të një gjajnë. Ajo është kultivuar.